Përshëndetje miq të dashur të televizionit Dasma, një përshëndetje veçantë shkon për gjithë juve shikues të emisionit Dashuri për këngën. Po e fillojmë kështu dhe një emision të ri Dashuri për këngën, si çdo javë nga një këngëtar i ftuar. Kësaj radhe me mua këtu është Nexhat Osmani. Nexhat, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin Dashuri për këngën. Përshëndetje dhe mirë se gjetë. Është hera e parë që jeni pjesë e emisionit Dashuri për këngën, edhe po ndjeni rahat? Deri tash mirë, shumë mirë. Na vjen mirë. E gjatë, para pak ditëve keni lancu një këngë të re, bashkëpunimin me motrën e jujtë madhën Remzi Osmani, kënga Merre Merre Zemrën Time. Me që është këngë që sa po ka dojnë të regë edhe ka shumë pak ditë, unë dhe doja që fillimisht flasim për këta. Ideja edhe për gjitha këto deri të finalizimi këngës. Po, kjo këngë nga fundit, Merre Merre Zemrën Time, është një këngë nga albumi i fundit, me Remzien që kem pas, dhe të të vitin e kalum, në verë. E spotin e kem përfundu që është në 7-or, 8-or, besa, nëse zgaboj. Po është lancuar tash, dhe më thënë, është një këngë nga Alban Fortuna, muzikën pra Albani, tekstin Remzia, edhe besa që po pritët mirë kjo këngë. Ju ka pëlqy juve gjithë kënga se si ka dojnë në fund? Po, përfundimi ka qenë me dërteti mirë, edhe kem punu me dërteti shumë në atë këngë. E përmendet që gjirimet janë bë në vjeshtë, do me thonë, është edhe ajo pjesa e klipit, ato gjithët e vyshkurat vjeshtës, po pse është gjiru në vjeshtë ndërsa keni vendosë që me publiku tani? Ka pas diqka mangu ndërsa që s'ka mujtë me u realizu? Ka qenë një pjesë e imi, ja nuk kam një mkon i knaqën. Një pjesë e gjirimit është ma vonë me gjiruë, për atë shkak edhe shkaku tjetër ka qenë që kemi konë shumë të angazhunë. Në gjirimet vitit të ri, pastaj në përdarsma e mbramje, kështu që nuk kem pas shumë ko mu marrë që me lancu në videoklipin. Ne kemi pak, ka pak ditë që ka dalë edhe po pëlqejet shumë. Jeni i kënaqur me ato klikimet e me pëlqimin e publikut? Me që janë ditët e parë ende? Deri tash me do tjetë, jemi i kënaqur. Janë klikime reale, do më thonë. Ato që ka i meriton së botë. Në regullë, pra në gjatë me që biseduam për këngën, une po preferoj të adegjojmë tani me që është një këngë re dhe shumë e bukur. Pa tjetë. Kujtja ka dhënë e gjatë i zemrë, me që titulli i këngës është Merre Merre Zemrën Time. Tekstin e ka shu Remzia, po për ndërlidhe me juve. Qëfar kuptimi ka për juve? Më thënë, konga nuk ka kuptim në jetën reale time, po zemrën e ka bashortja ime, me cilën jetoj që edhe dë vitës bashku, dhe kevi dy fmi. Se shumë i ca njerëzve të... E ke që kuptojnë këto tekstit e kongra? E ke që kuptojnë tekstit, të më thonë ti nuk i të bëj asë gjo me tekstin, tekstin e shku në gjithë mund të dikush tjetër. Ashtë është. Në gjatë do vazhdojmë të flasim ande për karirën e juj muzikore, keni qenë gjithmonë për krahë Remzijës, motrës juj. Po. Punoni gjithmonë bashkë, ka vite që ju ke bashkan gjitë, do me thonë asaj edhe si bashkëpuntor. Na flitni pak për këtë eksperiencin e juj, prej se keni fillu me këndu së bashku me Remzijën, sepse Remzija ka shumë vite ma heret që ka qenë skinë. Si erdha jo ideja që ju me u bu bashkë me Remzijën edhe me këndu dytë së bashku? Okej. Me Remzijën kam punu që ishën nga viti 1997, ku kem pasë dhe një album së bashku. Ka qenë me vërtet me sukses, po pas taj edhe lufta. Unë jetoj që pej vitit 92 në Zvicër, me familje, po nuk kam pasë shumë mundësi mu marë me muzikën, është problem pej gurbetit me funksionu në këtë drejtim. Pastaj kam pauzu një kodë të shkurt apo të gjatë, si të thamë. Kam bëllë një album me njerë pas luftës, me një zhanër këtë tjetër, diçka këtë tjetër edhe nuk këpëlqyën nga publiku dhe aty jam zhgënyu disi nga muzika dhe s'kam vazhdu ma. Deri sa Remzia në vitin 2006, pat një ide se kishte shumë kërkesa me nga tjertë këngëtar me bë duet. Edhe ajo e dite talentin tim, kapacitetin tim, muzikë. Edhe ishte pat idejen që me bo një kongë së bashku. Kongën shko më su këthe, edhe ma atë kongë dhe përtova për sëri, dhe më thonori këtheva në muzikë. Edhe një kësi fuqin shumë atë kongë. Pas taj kam vazhdu më albumin tim, që ka qenë një album me dërtesh shumë i sukses shumë në atë kohë.
Edhe keni vazhdu, mas me u shkput me muzikë, sa? Pastaj kam ndërprer edhe gjitha punët e shka kam punu në Zvicër edhe jam marrë vesh me muzikën. Në gjatë po, si është aja ndjenja me pas motrën për kra? Me punu gjatë gjithë kohës me motrën? Sa arrini me u pajtu me zveti? Me që kërë dy njerës e bojnë të njëjtën punë, me siguri që aty mundet me pas edhe keq kuptime. Cilat janë ato pikat që ndoshta ju asë njerës pajtoni me Remzien? Po me të vërtit, si të them, më thënë, nuk jemi dy motra që këndojmë, nuk ka gjelozin me zveti. Më thënë, unë jam këtë jetër natyrë, unë kënojnë ndryshe, nuk kemi të Remzien, që nuk kemi probleme. Më thënë, vëtëm, edhe është krenari e madhe me të vërtit, me pas motra Remzien. Ashtë. Është një këngëtare me shumë e sukseshme. Edhe më dimon mua në gjitha aspektën, në gjitha kongët, qka kam më dimon gjithmonë. Edhe kalojnë me dëvërtit shumë mirë. Edhe kërkesat nga publiku janë që gjithmonë bashkë kemi duete, edhe pse këtë verë nuk do të punojmë duet, ajo do të punon vetë, unë e vetë. Ju vetë. Remzija është shumë pozitive. Gjdo fjallë që ndoshtë a thët, ajo e thët në njërë pozitive dhe shumë e busqeshën. Sa jeni ju tipi njëjtë me motrën e juj? Jemi shumë të ndryshëm. Shumë ndryshëm, e kontrast. Shumë ndryshëm. Nuk në gjani heq? Remzija shumë energjike, fletë shumë, kurse unë jam majtë qetë, nuk fletë shumë. Më thonë njoni kemi goa babës, njoni nonës. Kombinim interesant. Në gjatë, e përmande që prej vitit 92 jetoni jashtë, do me thonë Zvicër. E përmande që kur ke fillu me umarë seriosisht me muzikën, pas rikëthimit ju i dy në skenë, keni shput gjitha pundë. Qka keni punu në atë kohë? Po unë me profesion jam mekanikë, në fakt mekanikë i motora, si në kam edhe pasion, shumë i du me zemë. Po muzikën e du ma shumë, se motorat dhe kështu është dashtë me lanë punën. Pas taj kam punu edhe si mashinist në post. Edhe pse në dherjarë thujnë post paketa, po nuk ka pas asgjo lidhje me paketa, me sene, me letra, se kam qenë ma shumë në informatikë. Pas taj u deshë një ndërprejt gjitha se nuk musha mi më rrinjë, dhe më thonë edhe punën edhe muzikën nuk ishe shansë, se 7 ditë një avë nuk punohet. Nuk punohet, nuk isha përshim, nuk isha ko për familje, për asgjo. Më thonë asë për hobi, diçka tjetër, s'kam pas ko kështu që e ndërprejva. Pas taj edhe u ktheva 4 vite në Kosovë, që me mujtë sa ma shumë me punu në drejtim të muzikës. Edhe, a është probleme mbajtë këtë lidhjen Zvicër-Kosovë, ta është angazhimet me sigurien të shumë ta, nuk jenë si në fillim të karierës. Sa a keni probleme e koordinu kohën, dhe shta? është me të vërtet problem, se unë atje s'punoj asë gjo, dhe më thonë, rri, kurse punën e ka ma shumë në Kosovë, kështu që ma shumë në aeroplan. Sa në Kosovë, sa në Zvicër, po. Po familja, po vjeme juve vazhdimisht, gjatë tyre lëvizjeve që ju i keni me siguri vikendeve, me siguri që në rrasë të tila, vetëm kur kanë fëmijë për shemë, apo të qka vinë me familje për ndryshë vetë, më thë non-stop. Non-stop vetë. Në gjatë po, në Zvicër, angazhoni me mbrojmit muzikure, cilat organizohen atje? Ka organizimet shpeshta, dasma e gjana këtila, si kurse janë të njëtat edhe këtu në Kosovë? Dasma jo në Zvicër, kurse mbrojmit kemi shumë shpesh me Remzien, edhe është pak përparësi për Remzien, se unë e pres në aeroport, shkojmë bashkë në bramje, e kemi shumë ma ofër, po prapë se prapë është vështirë, dhe me thonë, për Zvicrës me punu, më marrë me punën në Kosovë. Në Kosovë. Po me që Remzija është këto me siguri që shumicën e punëve i kryna jo dhe paka shumë i koordinan edhe bashkë me juve. E më dimon shumë. E përmende që për momentin nuk punon asë gjë në Zvicër, vetëm jetoni atje. Jetoj. Për si është një dite juja në Zvicër me që nuk po punoni atje? Si e kalon ditën e gjatë atje? Po është me të vërtet vështirë, pak vështirë tash, se më thonë që 6 muaj jam këthuj prapë në Zvicër. Edhe kam humë kontaktet edhe me shoqninë, edhe me rratin, edhe me gjithë. Po filloj mu stabilizu pak. Po një ditë e zakonshme, dhe më thonë, kur kam një ditë lirë, normal që ja kushtoj familjes ma shumë. Më thonë, mirëna me fëmijët e mi, pa marë parasysh, qka dalëm.
Keni dy fëmijë, si është raporti juaj me fëmijët e juaj? Mirë, domethënë deri tash mirë, po me vërtet ju mungoj shumë. Mm-hmm. Ju mungoj shumë se duhet me javë me ardhmë në Kosovë. Edhe kur jam edhe në Zvicër, kam edhe mbrëmje në Gjermani, në shumë vende tjera. Kështu që ju mungoj. Janë të rritur fëmijë, çfarë moshe kanë? Djali ka 9 vjet, vajza 6. Me siguri janë shkollë? Në shkollë, po. Edhe me siguri që ju bjan me i përcjell edhe aktivitetet e tyne, me që the që nuk je i angazhuar me punë apo me diçka tjetër. Kuon më të madhe vetë se pas ke mundësi me e kalu me fëmijët kur janë në Zvicër. Po. Kur janë në Kosovë, e përballojnë edhe ata mungesën e juaj. Në gjatë gjithmonë keni paraqitje skenike shumë të bukura, në skenë pra dukeni shumë bukur në skenë. E unë do doja të na tregoje se kush kujdeset për juve. Është bashkëshorti ajo që ju ndihmon me i përzgjedh veshjet e juaja? Jo, më shumë vetë. Më shumë vetë. Ajo më ndihmon, po më shumë vetë. Po me Remzien e diskutoni ndonjëherë këtë pjesë të veshjes, dukjes me u përshtat në këngë, ndoshta të paktën me pas ngjyra apo kombinim tillë mes vetëm? Ti deshta më vazhdu se ajo më shumë tim kritikon Remzien. Mos e vesh këto, veshu kështu. Më thonë, po Remzia. Më shumë. Edhe i pranoni kritikat e saj gjithsesi çdo herë? Më thonë, kritika vetëm shtyn për para, më thonë. Është një plus, disa i marri negativisht, në pozitiv. Janë kritikat motrës, ato pa tjetër që janë motrës, për diçka pozitive. Kritikat motrës, ajo do në mirë në temë. Ashtu, ashtu. Shumë mirë që keni relacion vla motër. Në gjatë, po bashkëpunime me këngëtar tjerë? Pritet me pas, apo keni mendu ndonjëherë me pas diçka bashkëpunime me këngëtar krejt ndoshta një zhanri tjetër. Po, kam pasë dy bashkëpunime, më thonë me klanin shqiptar. Po, ajo është një bashkëpunim, dhe më thonë, po, dy kombinime të rrymave ndryshme. I diçka tjetër, më thonë ata rap, kërse unë muzikë popolore. Po, në tarë mund kemi me pasë diçka tjilë? Të shofëm të ardhmen, nuk them se jo, të shofëm. Dhe me Lindinë kam pasë vitin e kaluar, këngën pa Facebook. Edhe do të ketë edhe një bashkëpunim me klanin shqiptar edhe me Lindin. E kemi për këtë verë do ta bëjmë edhe një këngë së bashku. Mhm. Ndihje me çka doja të kënga, mund ndosh më zbulu diçka? Teksti ala është i përfunduar. Teksti është nuk është i përfunduar, muzika po te Florent Boshnjaku, po pritet që të përfundohet të ditë edhe teksti. Nuk e di. E me që falëm tash për këto bashkëpunimet mes zhanri tyje dhe një zhanër tjetër, apo këto rrymat e ndryshme, bashkëpunimet mes rrymave ndryshme, qëka me ndonë të lidhe me muzikën sot, në përgjithësi? Tash ka shumë rrymat të reja, nuk është maja muzikë që shka qenë ma herët, apo matë muzikë që shu keni dalë në fillim s'kenë. Tash të është krejt diçka tjetër, është një tre krejt tjetër. Po, qëfar njëre e percepton tash tregun muzikor sot? Po si cilën herë është bëmë afështie. Më thonë, muzika popullore nuk i pëtë shumë hapsirë në për media, po në për koncerte, apo diqë, si të them, është me dëvërtjet ka ndryshu shumë muzika. Ta është për më dëgjohet këtë diqka tjetë. Po prapë se prapë ka njerë që e pëlqenë edhe muzikën popullore, dhe atë muzikë që e punojmë na, që e kultivojmë këngëtarët e muzikës popullore. Po, si cilën e nuk jemi gjithë njerëzit njëjtë, do të thotë, disa pëlqejnë rap, disa popullore, apo tjetër zhanët. Po ju përpas muzikës që e bëni, cila ju pëlqen më shumë? Dëgjoj gjitha, pëlqejnë gjitha, s'ti suni dalloj, më thonë muzika, pëlqen rap, kur është kongë e mirë, më pëlqen edhe rap, më dëgjoj, ko këngëtar që i dëgjoj, po gjitha më pëlqen. Vare se që ka ju pëlqen. Po. Në gjatë biseduam për shumë gjëra deri më tani unë po preferoj të kalojmë tek pjesa e dytë e emisionit, ajo është pak më atraktive. Do të kemi një vazo, do jenë aty disa pyetje, do t'i përzgjidhni dhe të përgjigjeni to. Do të mundohem, patjetër. Në gjatë këtu është vazo që unë e paralajmërova pak më herët. Pëftoj të përzgjidhni pyetjen e parë. Në rregull. A guxoj me këshiu kështu para se me zhella jo? Nuk shifën edhe ashtu. Okej. Kur ka qenë intervista juaj e parë për media? Wow. Wow. Me në intervist për media, me kujtu intervistën e parë për media që e kemi hapë. Për këtë vit është
sot intervista ju e parë? Po. Kam pas intervist kur kem punu me Remzien, do me thonë, edhe para luftës. Shumë motje, para luftës. Pa e mban me, cila ka qena emisioni i para apo intervista e parë që ju e niftu në studio dhe keni fol për në doni kong apo për juve për herë të parë në televizion? Nuk më kujtohet, me dorë të... Su kujtohet saksisht cila ka qena? Po, intervista më kujtohet kur kem fillu në 2006 për seri, ka qenë në prall me Tupan. Më thonë, në emision, tërë më kujtohet. Ka qenë intervista, po. Interesante. Regull tani do kalim të këpyetja dytë. Okej. Nga qëfar keni fobi? Prej kujt keni fobi? Nuk frigohem si gjithë për aeroplanet. Këtë fobi në matë keqë nuk e pas keni jo? Fobi... Së di, qëndë. Qëndë, e? Se kam pas një njeras shumë të keqë. Qëfar asë një mundë shumë nga tregu? Më ka njek një qëndë, më konë të mbonë, kështu e më konë... Edhe më ka fiksua janë kryje, se... Edhe ju kam betë fobi prej veçlimit, e? Jo pe gjithë dhe qëndëve, po qëndë endat sakë, se jo kështu, ama prapë se prapë, kur të afrohëm, disi... është një ndjenje keqë, më kujtohet me njerë. Interesante, pak e frekshme. Kalojmë të këpytja të rejtë në gjatë. Okej. Reagimi i parë kur zgjoheni në mëngjes. Kur zgjohem në mëngjes, nuk kam qef më folë kërkush. Dhe me thomë, mëngjes që në keni nervos? Nervos. Edhe? Shumë herë zgjohem. A mundesh pak ato reagimet më nëjtë regu që shenë, atë nervozën që shenë shprej? Se shprej i kërqysh, po edhe më më thonë mirë më nxez, di që shumë do përqysh. Se këta një përgjigjë, në? Kam qef shumë qetë, qetësi. Ndoshta dhe nga zhurma që bëjmë muzikë, në gjdo natë, veshtë, ushtojnë. Po, kam qef shumë qetësi, më thonë më nxez, kërë zhurmë. Deri sa të këfilë, njëve. Deri sa të këfilë, në. Këllëm të këpyetja 4. A jeni vetë mi bilbil i mushtishtit mashko? Se zakonisht bilbilat e mushtishtit janë gjitha fema, na i njojmë gjitha dhe dim kush janë, mirë po në këtë rast, jeni ju i vetë mi që këndonje nga i njejti fshatë. Që njifëm, dhe me thonë, nga njerëzit jam i vetë mi, kurse ka dhe talentat ri që këndojnë... Mirë po jo me aqë famë sa jua. Jo, nuk kanë arritë. Pas këmi diqka të veçanë këto. I vetë mi bilbil. Edhe në gjatë kalem të këpytja pas të dhe funde to. Oke. Hajde dhe të shumë. Sa herë në jetë keni dashuruar dhe cila ka qenë dashuria juaj e parë? Dashuria për Zotin. Dashuria për Zotin. Edhe, e keni dashuru vetëm Zotin? Jo, jo. Kam bashkëshortën me cilën jetojnë. Edhe, ajo ka qenë dashuria i me parë. Me që përmande këtu bashkëshortën, du me të bo dhe një pytje. A është gjeloze bashkëshortja që keni ndoshta shumë fanëse? Gjelozi du të me pas pa tjetër, se nëse nuk gjelozo, nuk e do një përsa. Po, du të me pas gjelozi të shnosh. Po nuk kam problem, dhe në thonë, natë një që jo, absolut, e kuptonë, dhe në thonë, punën time, që e baj, po gjelozi ka gjithmonë, po du të ketë gjelozi që nërë, si që tash, jo, gjelozi të prume. Të prume. Në gjatë pëlqim pyetjet? Po, deri ta shumë mirë. E po, na vjen mirë. Jemi në fund të emisionit, edhe do të atë flasim pak për planet. Me siguri që tash jemi në fillim viti 2016, mujtë e pare dhe keni bu planet se si ka me jetë viti. Cilat janë planet për posa ti bashkëpunimi që e përmande që ka me pasë një bashkëpunim me klanin? Kam fillu qysh në shtator, dhe më thonë, me albumin, album 3, plëtsisht 8 kong të reja, gatin përfundim jam, kam bedhë vetëm edhe një kong, dhe
me bashkëpunëtorët Arbonin, me produksionin muzikor Arbonin, cilin e përshëndes nëse kam drejt pulin, shumë, kemi një bashkëpunim të mirë deri tash. Me tët kong, dhe më thonë me kong nga tekstë shkrues më të mirët, për mua që gjithmonë kanë tekstet mira, Kreshnik Avdiu, Sami Aliu, Arsim Bunjaku, Endriti nga Shqipëria. Dhe këngët me aranjman nga Virusi, kam Erolli, po njështu Artan Kastrati dhe një këngë Shqipëri. Pra këta janë gjithë bashkëpunëtorë të ju, cilët të kanë ndihmu realizimin e albumet. Thetë që jeni në përfundim të realizimit albumit, pas kam bet vetëm edhe një këngë, thetë që do t'i përmbaj të të këngë. Mund është pak me nga të regu për tematikat e këngë ose disa prej titujve të këngës cilave do t'i mbaj kjoj album? Edhe kur pritet me dalë albumi? Po, pa tjetër, një balade kam shumë të mirë, do të thotë të është një tim që është për gjithë njerëzimin. është një tim e të vërtet e mirë, nga Kreshniku edhe e balade. Qka flitet në atë balade? Zdo me zvullu, a? Nuk do me zvullu. Nuk do me zvullu, po ka me pas videoklip me këtë balade, që mos me vdek balade, a pa tjetër me pas një videoklip. Edhe videoklipi do tjetër, një avën tjetër do t'filloj me gjirimet. Në Shkup Tomato. Do t'jetë një kongë që me dëvërtet do t'ju pëlqejt gjithë. Si cili njeri do t'a gjendë vetë vetën aty në atë kongë, besoj. Edhe ne me zi do e presim pra me e pa, me që fe që është një kongë ku gjithë njerëzit kanë me pas mundësi me gjithë vetën ose një pjesë tjetës tyre në atë balatë. Me sigurit që keni me qenë edhe janë nga zhumë, mramje, në koncerte, në ahingje. Gjitha këto bojnë pjesë në planet e këti viti, apo jo? Kemë shumë me dëvërtet, me dëvërtet, jemi shumë të angazhumë. Për verën s'po flasë, më thënë janë gjithat prenën tu në datat. Po, shpresoj të shkoj kështu puna si deri tash është ka shku. E bo shumë mirë, në vjen mirë e shpresojmë të apërfundoni këtë vit mbarë ashtu si që e keni fillu edhe mbarë me kangë në ju i të fundit lancu me para pak ditëve. Jemi në fund, për gjithë dëshirë në shikuesve më kësha pas qef të akëndoni një strofë të shkurë të live, cilën do kangë që ju e doni? Cilën këngëse? Ose këtë fundit, ose baladën bëllë, e shumë këngë tjera cilat ju i keni këndum. Oke. Shkëm e baladën bëllë. Oke, në regullë, është kjo e fundit, kënda ju e balada ju e fundit e realizuar vetë. Baladën e fundit, po. Bëllë, o bëllë, bëllë u bo me rëna, lere son të let flet zemra. Sot e kem shansin e dyt, me shpëtu a me u përmbyt. E gjatë falemderit shumë, po e përmbyllim emisionin dashuri për këngën me një mesaj nga ju për gjithë njerëzit që e pëlqejnë muzikën e juj. Edhe njerë falimderi shumë për ftesën, edhe pse pak me vones, më keni i thirë edhe ma herët, po më në fundë erdha. Përshëndes gjithë shikuesit e televizionit tuaj, Dasma TV, dash zoti që t'keni shëndetin, lumëtërin, familje, gjithat mirat jurë. Në gjatë falimderi shumë që ishe i praneshëm, po i bashkan gjithë në adhon këti urimi që dhatë për publikun, mirë po i njëti urim dhe të shkoj edhe për juve. Shumë falimderi. Falimderi shumë. Falimderi. Shkues të dashur të televizionit Dasma, ishi duke u shoqëruar me emisionin Dashuri për këngë. E ju vazhdoni edhe më tutje të jeni pjesë e programit tonë. Deri në takimin tonë tashëm, gjithë mirat.